Ja, men satt så då. Nu har vi på försvaret ett kräck hov. Kom under en avsikt. Na, si familjen har prendit kun sitte här på regimit sarv. Si ju prej viteve ta të pens dheri natë 7 kur ka fillu lukta. Bobën e kom pos burgosën politik, Ozin e kom pos burgosën politik. Gjole mi gjithë Boba sovro e kuru 1919 në demonstrata 24 vjetë sa e të shala. E gjithë dhe herë në kundë pastisën në prej shtetit sërbë, policisë që kanë shërbinë komunë drenosit. Dhe kur fillaj lufta, nda si familje përgjithim luftës për liri. Në vitin 1998 e kam mojën zhdukën, mi ekipore që kjo sa fishola, dhe nuk dim halo ku është. Punët vetë me 14-10 ure natë të 8-ën, mujë tre me Lulita Shola në së një vjeq, është uro herëkisht me të ure një soj dhe me komandantin mujë Kasniqi, duke o këthy nga Shqipëria në Kosovë në të kusë, ka posë armatim, o duke me shku me mua në armatim pak më të mirë. Të në nasë, anë në Drenicë, dijet se këna qëndruna për e mole, në këna qëndruna për shmija pak, edhe këna najt me ushtarë të qykes, me njerëz, edhe na nasë si thmi, dhe më tho, në ndusht të dim pak ma shumë se ushtarë të qykes, në ako ma në gjorje, sepse këna poskët këna bolevizje shumë në pjesë Drenicës, për me në venet më të sigur të ku e këna ditë na si nuk mund me hymi forta të sërbe. Edhe, pas përfundimit luftës, nëse të gjatë luftës, një gazetar, Paul Rashford, në ka bo disa fotografi, familjes edhe aty në civilve, ta të 5.000 banorës, në mesin në të vend. Pas përfundimit luftës, në kojë interesën me gjithë të fotografi edhe këmë gjithë. Pas një esë mund me gjithë vetën të amë. Dukë mundur me gjithë vetën, këmë gjithë i qëtimet dërshme. Edhe këmë vazhdu. Tash kur përmana këtë gazetarën, këtë pitenin, Paul Rashford, do më pra dy jove më ka kontaktu e mu. Edhe... Na jo nërvegjeth, po anglisht ka full, messenger. Po më ka përkëthy gazetarën Serbet Hazivis dhe herë. Edhe më imi ka fru, dhe më thonë, arkivin e tina komplet, cilën e ka bon në Kosovë, dhe më thonë me mija ure në qizime autentike dhe fotografi. Dhe në fillu pas përfundimit të luftës, tash pak thejnë edhe herë, kur fillova me kërku fotografit, e kom gjithë një kaset të luftës në Lodrevës edhe në Labërshnek. Ja kom shekua ato shumë herë, atëherë ka posë veç këti videa që nga posë me kaset. Dhe kom shekua zisa herë dhe gjithë kom mendu që ka diqka ma shama din, që unë mëj me posë. Ta e nga të kuna për dorsë, mëna për takimet ndryshme me nësit minje. Një isha dikant të i thonë, ja, kë ka inqizu, ja, ja, unë e kam një qizim, edhe më një formë e njërë ma qëllë këtë rrugën, në cilën veç këmë fillu me njësë në 2005-2006, edhe gjithë herë këmë kërku diçka më shumë. Po, këmë një punë shumë e vështirë, me bin njerëzit ka qëllë edhe me modernizuat të një qizim. Ka posë rrasë që më kanë pritë mirë, ka posë rrasë edhe ndryshë që më kanë rrej njerëzit, që pa të duhet ty, për shambull, kush i ti, pas njësë këmë mjekë dërë, dhe më hove, këmë arritë me bindë të njërës, që këtu në qëzime janë në adresë sigur të në adresë duhur që të pakten mu publiku, ju me bodi që kam me tërë, sepse unë jam individ, dhe së me e bërë gjo. Kur shtetës në kësë më ka cilë mu derën, edhe morën me kështu që ka a jam t'ju rajtë nga ju, ku fulli për atë numër të qizimëve. Kërë heqë, kanë qenë dhe hetovës të policisë, po kërë gjumë, se ditë nështë ta, mi kanë morë dhe qizime masakra, po se di që u bo me të mu. Po së bo kërë gjumë, dhe besoj që së bo kërë gjumë. Do shte kanë morë për në rrasë bëjtje dhe. Ne në kohë populli i varfin në kohë, në dejtë ma të nëmën, dhe ku përfëndit lufta këtas, nuk e në kontë interesun
me bo diçka për krimin serbe, ja kanë dhënë mundësinë shtetit serb me punu. Edhe këtu një doktore shumë interesant, prej njerëzve të varfër që s'kan posë bëgë me hongër, kalun milionera, edhe këtu një doktore e gjithë shkabin, e që temporen para poplit edhe para dhejut, edhe para gjokot dhe edhe për liri, të habitin mas pare, mas pasonis, mas uzërpimeve, edhe neve si popull në dënej gjoki që dhejrë për liri, edhe për fatë këtë se ndikim njerëzit në burgje të pafajshëm, ata nuk i kanë që krimet që i kanë bon kësu se të s'kanë bo krime, nda këna mbrojt vanin të unë. Po që dhe herë thamë që ata i ka që mos puna e tyre në neglizhenca e krimet që kanë do në kësu, edhe gjoki dëshmurë i ka dënu ata edhe i dhe më thonë e vujnë dënimin gjiko të hagës pafajsisht. Kriminella të sa djetuin të lirë, sepse ka dhonë kriminella mundësia me punu për krimet ata që i kanë bonë në Kosovë edhe në është dhe hekë në heshtë për krimet ata që i kanë bonë. Tarës fundi i kanë bonë filmin për Reqokun se ata punojnë ata në Patriot edhe Halali Kost që është të më punu për shtetë të pëse në kriminella po dhe të më punu për shtetë. Ata kanë bonë filmat ndryshëm, i kanë qënë në Oscar, tash e kanë qënë filmin e Reqokin në Kine, kanë qënë e kanë përkësin kinezisht. Edhe Kina nuk e din as ku i bjen Kosovë. Për një shqiptarë ku që kërë në Kina, është një Kosovë, është i neglizhun, është i pritët si me koma dhe në si kriminelle, si një njërë që vjen për një shtetit ku ka bo krimë në thujza, si pas shtetit sërbë, me filmën ta që kanë bo. Edhe qëllimit tyne është që Kosovërt me koma të gërdet shumë në Evropë, me punën ata që kanë bërë sërbët, për krimet vetë që kanë bërë. Sa ta pe krimeve kanë arritë, pe kriminelleve kanë arritë më shëndru në viktimë. Në najë në bërë kriminella, me punën e tyne që kanë bërë, sepse në këna heshtë, dhe në zdeherë, për krimet. Hajtë se ka kaluaj, dhe në zdeherë këna menu që s'ka më morë kërkush me këtë krimi, po e kjetë përgjësin e krimeve që kanë bërë vetë shtetit sërbë, ka morë vetë shtetit sërbë. Që na me kohë një kriminella, ju me kohë viktimë. Në kretë Kosovën, kështë njëri mas njëri, ta shka fundi dhe më kanë lemu shumë njerës, për shambu në Facebook e kam po punën edhe në panë të jetë. Ka pos njëri që e rrëshë duke në gjinit, për shambu laskuj që ka në të inqizime, i kanë lidhë me komandanta, me shtetë, me kajtë. Mu më kasirën i kanë avë për 1.300 kasajta për një herën i kanë avë. Ka njëtë më lisheves, smajl hojgja që mi kanë avë për 1.200 euro në qizime. Tarës fund të kështë dhe Skender Gashi i Gjilonit, i sili kanë qizu për vitit të lejt dhe jetë në atë shtaten. Dhe për vitit në atë shtaten një ka konsideru si shdukun, edhe veç kur është foqë mas një kuhe në Kosovë parë 2 vjetë, për rritë parë. Kam menu të tonë që ajo e i vronët, që ka qenë kamerman, kam menu që kam vronë shkite vërdu. Edhe korone për rritë parë në Kosovë, ka thirë dhe një ka të rëzotin qëzimi, e ta shukë për një 7 vjetë i go. Edhe ku mi ka e drëzun qëzimi, të gëndë se da me vdik mo, ta shpedi kuna e këmo të qëzimi, e në qëzimi shumë interesant, po është greva dhe ndemoqit, po është mësimi kërëmbojt nga përshpija private në Prishtinë, janë në qëzime shumë interesant. Në atë kohë që shfar motivë ko me mësua dhe në atë rasonën të kushtë, e shumë trona e në kompletin qëzimet. Ajo është shumë i knasht me punën timi që kërëmbojt i sërë, pa interesë. Problemë kënë fillim eshtë, për shambull se ditëllën masokër kënë po të porën, po kënë probleme mi shiku në manë, se jam po me shumë trona, por që dëherë kënë bindë vetën edhe, se zdesha me lanë vetën lesë, zdesha me vazhdu këtë punë,
edhe problem, orej, për shembull 20 vjet me këtë po, mi është problem e humin krye. Mi të regun të shë dikujnë edhe me mundin dikush mu t'i thoj duke pa hajgore. Po humar me kështyrë se filmat zatimur 20 vjet, në këmë ndësh me humin krye. Ja, në këmë kështyrë për shembull ishë një masakër një herë. Po të paktën një mi herët masakër këmë kështyrë në. Edhe gjithë që ka këmë zërë, diqka ma shumë pesaj masakër, se ka mujtë të dinë, mune ka mujtë mu hëtu, ka këmë kështyrë të masakër, dhe ka mujtë mu mikë diqka. Ashtë dhe herë tani e këmë kështyrë në kështyrë, hajtë se përkështyrë njerë se që tonë se pas në po, adin, mu ka drukë që se këmë po atin që zëjmë heqën e. Ashtë dhe herë këmë kështyrë, këtë ishë adin të ashtë apet këtë kështyrë, apet ka me kështyrë me nëzirë diqka ma shumë. Edhe normalin jam rritë me masakra, po normal nuk e kam gjumin që kom posë më herët, edhe jeta nuk është. Për shumë existent ashtë gjumin si të bëhet mirë, nervuës ko tjerë zakën shme, dhe së më kohë njërë që kështë mirë, ku i këshyrë. Po, realisht nuk e kam ditë ata mas pojë që ko gjenë. Po, ne kërë kom publiku vjetë, në masokën e këllicit këtë familjen Bolaj, Trimanishtë, që e familje u djekë kom pjetë në shtollë. Edhe më ka kontaktu një vojzë mas dy dite, më ka thonë që prej ditës kër e ki publiku të video, ne jena traumatizumë, dhe më nuk jemi mirë, jemi timor infuziona, edhe jemi për kujdeset mjekve, që dhe herë, kër kam po atë në gjizim. Aty një ka dukë diqka shumë mollë, që kam po për e të porë, atë në gjizim, po nonën tjetër u ko shumë rëndë, shumë edhimshme, kër kam po atë në gjizim, aty po mi edhe i shola dhe se dhe ta janë mirë, po mos këmë kontaktu me dhe me atë vojzë asë njëherë, sepse o mu më ka prejku, më ka thonë që na jena në përkudiset mjekve halo, jenë traumatizum, sepse së këna ditë edhim që egzistën një qizim i tilë. Edhe këm hekat një qizim, por normal e këm dërguro familjës të ju një qizimin e njëjtë. Edhe më ndrej që nuk bëmë me i pikë tiranit, se nuk këna luftu për shambëllan, së nga dirë gjak me i pikë tiranit. Se për ndryshën e po binën këndështim me atë luft që këna bo në Kosovë, nëse këna bo luftën që mi a këthu i shpinjën këti vani njëri. Në këna bo luftën me tunë këtë njëri. Në suna me lojitën për këtë vend, sëtë. Edhe shola s'ma nuk ndodhë që me ollë puna dhe me një luftë dhe hem me dherë gjakë. Po të pakëtën me punu në njëri, pa kufër pëngise për këtë vend. Jo me punu pa porën dhe pa rrugë, po me punu për këtë vend që me që u amanetin e dëshmurve dhe të martire të pakët në vend, sepse edhe ju vetëm gjokë e tyre, po edhe varejnë dhe kufurma të tyre në e këna këthy shpinin si shteta, si popull, si nazitu asë njëherës. Asë në kom të interesohen me mësu për jetën e tyre, për sakrificin edhe për gjokën e tyre, qysh e ka dhe jetën, për shumë dhe është rasti mu të rëstan, për shumë dhe kërë vërën bëshe 21 vjeqore, mas pori, nga 2 minuta më herë t'i ka vërë burri, sojna. Dhe kjo në të moment kërë ka po burrën e vetë, sepse shkitin kanë qenë 10-15 metrë ofër, sepse janë rëmë pita natën, dhe më thonë, burra ka qenë 2 metrë. Edhe kërë ka vërë burri, sojna, ka qenë dru pak gjolla, dhe aje konë shpinja ka kopke në gjykë, se dhe ka shkumullu nga në qumës në leve. Edhe ka hanë vazhdu e jetën ti, edhe luftë, ku dorë një 50 metrë, ka vërë ato. E shumë rast i rëndë, për shumë, kjo. Dhe më nga kujtu rinis pak, të sakrifica.